Kur Mateo nuk e krahason Brikenën me asnjëri tjetër. Pse kur të kam krahasu? Pse kur të kam kur të kam krahasu e veçon sjelljen me Brikenën nga gjithë të tjerët. Kur të kam krahasu unë ty me persona tjerë? Pyetje. E ndryshon sjelljen me Brikenën nga gjithë të tjerët. Kur të kam krahasu unë me persona tjerë? Në qoftë se unë nuk kam taksirat të më çfryesh ti për diçka që je mërzitur ti, Minimalja thash ndryshoje këtë gjën do kafe a do të ecë dysh dhe veç hajde. Po veç erdha, po pyetja se si e bëj është mënyrë time, unë po erdha, o Mateo, erdha tre herë ti si t'u kuptu. Po ta shpjegoj dhe një herë, iku kjo. Mund të rastisi prap, as nuk më pihet kafe, as nuk më hahet kafe. E kam kryt kështu kam mënyrën. Po pra dhe unë po ta shpjegoj pra, ta marrim vesh kryet e tuaja. Në qoftë se nuk të pëlqen mënyra jem, Po s'më pihet pra kafe, s'do më pihet prap, ç'do bësh? Okej, në rregull. Ashtu do vi me të fol dy tri herë, mas dy tri herë në qoftë se s'do me fol, kaq, unë kështu e kam kryt. Qoftë se s'do me fol, mos fol. Kështu e kam kryt. Po pra, mos fol pra. S'ka problem. Qoftë se mos do më pihet kafe, mos fol, varja Mateos. Në qoftë se ti s'do me fol, mos fol, okej. Po varja me. Unë vi të flas, dy herë, tri herë vi të flas. Në qoftë se mua s'më pihet kafe, unë do të them nuk më pihet kafe. Qoftë se ti s'do me fol, mos më fol, s'ka problem. Në rregull. U kuptum. Me zor nuk bëj unë të flasësh. U kuptum. U kuptum. Po, pra, faleminderit. Erdha tre herë, nuk deshte. Edhe unë ta shpjegova. Unë s'muj me ardhë 100 herë. Edhe unë ta shpjegova. Është si situata te krevati që ti më thu mu, ça të nevojitet ty ma thuj, a do ujë, a do cigare, nuk du, as ujë, as cigare, o Briken. Mateo, Iki i marr vetë. Je tu e thonë 100 herë. Jam Po ta them dhe herë pra, edhe kur ma bën krevat. Je tu e thonë 100 herë. Qoftë se ke nevojë për diçka, ujë dhe cigare më sjell shëndrriti, më sjell gjithë lagja. Nuk du fare. Në qoftë se nuk jam si tjerë, në qoftë se ta sjell ju ndrysh e me vlerësu pra, mbase s'qenkam si tjerë. O vajzë e dashur, nga ty pres gjëra tjera, du kohën tate, du Brikenën. Po kohën ta kam jep këtu mrena. Kohën ta kam jep këtu mrena. Po pra nuk du as ujë as cigare pra, po ta shpjegoj. E ke kohën time këtu mrena. Mos u bëj kaq kokëderre jo, ti mos për diçka që unë mundohem të të shpjegoj, se nuk më intereson me pas drejt. Ti mos u bëj, jo ti po do me pas drejt. Po jo, jo, po ta shpjegoj dhe një herë. Për herë tjetër. Nuk du me ja ditë po me pas drejt, po ta shpjegoj si funksionon. Mateo, po ta them një gjë. Nëqoftëse ti do e kupton, nëqoftëse s'do mos e kupto. Mateo, po ta them një gjë tjetër. Unë sapo të thash po më vjen keq të kërkova ndjesë. Ti je tu vazhdu, jam tu të shpjegu që s'jam kon mirë.